Me burg për Alda Klosin, flet avokati Isai Lirian Muho, e ndjekim. Nuk duhet i deklaronte, sepse një deklarim të till, ajo do ta bënte, ka detyrimin ligjor ta bënte deri në mars të vitit pasardës. Ne pam deklaratën e dhënë nga ana e saj para oficerëve të policisë gjyqësore. Natyrisht është një deklaratë e përcipt, është një deklaratë të cilën kemi debatuar gjatë lidhur me pyetjen që i ka bërë oficeri policisë gjyqësore, dhe në pyetjen e tij janë kërkuar çfarë të ka humbur. Dhe ajo ka thënë që janë humbur, më janë vjedhur 120.000 euro dhe 30.000 dollar, që i ka pasur në një kasafort. Pra, të lutem, pra nuk është pyetur se cili është burimi këtyre parave, kur ke mundur të siguror, për çfarë nevoje i ke siguruar këto para. Pra nuk është pyetur Alda Klosi për këto detaje. Dhe për sa kohë nuk është pyetur, nuk ka pasur se si të japi sqarime. To sqarime i ka dhënë më mbas vllai i saj kur është pyetur pikërisht për këtë fakt. Pra këtu flitet për një kontradikt midis deklarimeve të saj dhe vllajt. Një fakt që nuk është i vërtet. Do të kishte një kontradikt nëse do të pyeteshin për të njëjtën gjë dhe do të jepnin qëndrime të ndryshme. Fakti që Alda Klosi nuk është pyetur për këtë gjë, por i shton vetëm çfarë të ka humbur dhe çfarë na jep përshkrimin e sendeve që të kanë humbur. Pa diskutim kështu është, pa diskutim. Nuk është pyetur për këtë gjë. Po ju them edhe një herë, lekët janë për Xhaxhajin, sepse Xhaxhaji kishte nevojë për të kuruar, për të shpenzuar shpenzimet e kurimit në Amerikë. Kam edhe një pyetje tjetër. Në tubin e aspirimit në shtëpinë e pastrueses janë gjetur edhe 404.000 euro dhe 8.500 dollar. Në dëshminë e saj Rozeta Dobi thotë që gjitha këto para i përkasin Alda Klosit. Kjo është dëshmia dhe besoj ju e dini këtë sepse ishit në seancë. Cili është qëndrimi juaj në lidhje me këtë? Shiko, natyrisht unë nuk mund t'i referohem më deklarimeve të dhëna nga kjo shtetas. Mos u çuditni nëse nesër, nëse qofse ajo nuk merr atë që pretendon nga ky hetim, të jemi para një deklarimi të tjetër, që me të vërtetë besuat në atë që thash. Dhe në këtë situatë çfarë do të bëj prokurori? Ju përmendët. Pra nëse nesër po themi arrestuar Rozeta Dobi, e hedh poshtë deklarimet e bëra sot, sepse vetëm ky deklarim është. Atëherë çfarë do bëj prokuroria? Do t'i thotë Aldës na falin që ta arrestuam ca ditë dhe tashmë dil sepse ne verifikuam që kjo na gënjeu? Më fal nuk të? Sepse deklarata e Rozeta Dobit vjen në përputhje të plot me deklarimin e Javier Dobit djalit saj. Mbi mekanizmin e kryerjes së kësaj vjedhje në datën 15 dhjetor. A mendoni se kemi të bëjmë me skenar politik duke patur parasysh? Të lutem pyetje tjetër. Avokat, referuar dëshmisë datës 3, pra zonjës Dobi, thot që i skenimi është bërë për shkak që ka konflikte me ish bashkëshortin e saj. Cilat janë marrëdhëniet e klientes suaj me ish bashkëshortin? Ka pasur konflikte? Konflikte ka pasur, por që prej vitit 2018, me vendim të gjykatës së shkallës parë, ata janë divorcuar nga njëri tjetri dhe Alda Klosi ka nën kujdesarinë e saj dy fëmijë të mitur dhe tashmë edhe nënën tërësisht të verbër, për cilën nuk e dim se kush do të kujdeset. Pasi Alda Klosi nuk ka asnjë të afërm këtu. Avokat, a përmend Rozeta Dobi, duke qenë se ju jeni avokati i çështjes, a përmend zyrtar apo ish zyrtar në dëshminë e saj, të cilët si persona të mundshëm që mund t'i kenë dhënë këto para Alda Klosit? Nuk pyetje tjetër.